Për rastin e Laushës, ku bashkëshorti vrau gruan e tij, përgjegjësi kërkuan edhe përfaqësuesit e institucioneve të sigurisë. Ministri I Drejtësisë Lumezi Haxhiu dhe kryeprokurori I shtetit Aleksandr Lumezi kanë kërkuar përgjegjësi për këtë vrasje, ndërkaq policia ka dhënë një sqarim duke thënë se viktima nuk kishte shenja dhune kur ishte paraqitur në stacion policor. Dy ditë më parë, një 48 vjeçare nga Laushë e Skënderajt u vra me armë zjarri nga bashkëshorti I saj. Për këtë vrasje, Ministrja e Drejtësisë Lumezi Haxhiu ka kërkuar drejtësi dhe përgjegjësi ndaj të gjithë atyre që kanë qenë të përfshirë në këtë rast, duke theksuar se në vazhdimsi ka kërkuar që të mos ketë tolerancë ndaj rasteve të dhunës në familje dhe se dhënuesit të dënohen e jo të neglizhohen rastet e tilla. Haxhiu ka kërkuar që urgjentisht të hetohet në përpikri ky rast dhe të ndërmerren të gjitha masat. Kurse kryeprokurori I shtetit Aleksandr Lumezi ka kërkuar nga kryeprokurori I prokurorisë themelore në Mitrovicë Ismet Ujkani si autoritet kompetent që të shqyrtoj të gjitha veprimet e prokurores lidhur me rastin e viktimës LQ nga Laushë e Skënderajt dhe nga të gjeturat eventuale ti ndërmarr të gjitha veprimet e nevojshme sipas ligjit për përgjegjësinë disiplinore të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Po ashtu, Lumezi ka kërkuar nga menaxheri I zyres për mbrojtjen dhe ndim të viktimave që të shqyrtoj të gjitha veprimet e mbrojtjes së viktimave, lidhur me këtë rast dhe nga të gjeturat eventuale të ndërmerren edhe veprimet e nevojshme. Ndërkaq, policia e Kosovës përmes një njoftimi për medje, ka thënë se 48 vjeçarja nuk kishte pasur shenja dhune kur ishte paraqitur në stacion më 1 janar dhe se nuk kishte pranuar urdhërin mbrojtës. Policia po ashtu ka deklaruar se janë kryer të gjitha veprimet e nevojshme, bazuar në procedurat e parapara ligjore për vrasjen e 48 vjeçares në Laushë të Skënderajt.